Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj. Përshëndetje të nderuar miqtë e mi. Sot do të vi pranë jush me një histori shumë të dhimbshme. Ajo e cila jep jetën për ne, ajo e cila kujdeset për ne kur ne jemi të vegjël, ajo e cila e ndan nga goja e vet bukën që të na jep ne, ajo e cila sakrifikon jetën e vet për ne. Fatkeqësisht, ka disa djemë që nënat nuk i respektojnë sa duhet dhe nënat, për hatër të nuseve të tyre, i dërgojnë në shtëpinë më të shëmtuar të tyre, shtëpinë e pleqve. Letra apo historia e cila më ka mbërritur sot janë fjalët e një nëne, e cila me shumë nostalgji dhe mall i shkruan për djalin e saj, për të birin e saj që e ka rritur me shumë mund edhe sakrificë, edhe në moshën kur duhet kujdesur për atë nën, ai e ka lënë në azilin për pleq. Letra fillon me këtë fjalë: biri nënës. Nuk di nga t'ja filloj, sepse zemra ime është bërë copë e më copë. Dhe lotët më kanë marrë syt. Nuk më pushojnë në lotët ditë edhe natë. Shkruaj me duart që më dridhen dhe me shpirtin që më digjet. Por shpresoj që këto fjalë të arrin tek ti, dritë e syve të mi, e të mbeten në zemrën tënde për jetë. Unë jam ajo nënë që të rriti me gjak, me djers e me mund. Punova si qenë, nga 2 punë në ditë, njëherë pastruese e njëherë shitëse. Njëherë duke mbledhur hekurishte, vetëm që të mos ta ndjeje mungesën e bukës, të mos ta njihje ftohtësinë e dimrit pa rroba, as boshësinë e një çante pa libra. Ti ishe arsyeja pse nën Semihaja ngriheshte në mëngjes, pse duroja poshtrime e pse nuk u dorëzova kur. Unë nuk e dija që është gjumi i qetë. Nuk e dija që është festa për veten time. Nuk e dija që është fjala rehati. Të gjitha i lash, të gjitha i flijova vetëm për ty, sepse ti ishe shpresa, ëndra dhe gjaku im. Bir, tani jam këtu, në këtë shtëpi pleqësh në mes të Tiranës, mes njerëzve që kanë fatin e njëjtë si unë, të haruar nga ata që dikur i rritën me shpirt. Muret janë të ftohta, dhomat kanë eri laçesh e mall i pambaruar, dhe unë shpesh fle me lotët në faqe. Çdo mëngjes kur unë i hap syt, më duket sikur do të hysh ty me një buqet me lule, me atë buzëqeshjen që kisha pritur gjithmonë. Por dera nuk hapet kur për mua. Shikoj nënat e tjera këtu, që her pas here i viziton ndonjë fëmijë i tyre. U sjell diçka të ngrohtë, i përqafon, i pyet se si janë. E unë ri edhe pres. Pres një telefonat, një fjalë, e një kujtim prej teje. Por nuk vjen asnjë gjë, vetëm heshtje.
Kur dëgjova se pas keni fejuar dhe çunin, syt mu bën lot me lumë. Jo nga gëzimi, por nga dhimbja. Jo se nuk gëzoj për ty, birë, sepse nënat gjithmonë duan lumturinë e djalit të tyre. Por nga që as në dasmën e nipit nuk më bëre vend, nëna nuk ishte t'ju shihte aty, nuk të dha bekimin e nënës e të gjyshes, nuk u ashtrëngova dorën e nuk u përqafova në atë ditë aq të madhe për ju, birim. Më latë pas dere si të isha një e huaj, jo gruaja që ty ta dha jetën, djalë. Çfarë më dhëm më shumë, birë, është që ti nuk the as një fjalë për mua. Si mund të bëhesh burr? Si mund të fillosh një jetë të re tashmë me një nuse kur haron nënën tënde që të dha çdo gjë? Po nesër të ta bën nusja djalit ti që e fejove njëtë si mua. Por unë nuk të urej, biri nënës. Unë nuk di të urej. Nënës nuk i mbaron kur dashuria. Zemra ime është plagë e hapur, por brenda saj ti ron gjithmonë. Unë dua vetëm që ti të jesh mirë, të kesh jetë të gjatë e të gëzosh nusen e djalit tënd. Të kesh fëmijë të shëndetshëm nipër e mbesa që një ditë të thrasin o gjysh, si çdoja unë. Uroj që ata të duan ty ashtu si që të desha unë, dhe të mos të lënë kur të vetëm. Unë nuk të kërkoj as para, as shtëpi, as veshje. Nuk kam nevoj për luks. Nuk kam nevoj për pasuri. Unë dua vetëm një përqafim. Dua vetëm një fjalë të thjeshtë. Nën të dua. Dua të më marrësh dorën edhe sikur të jetë hera e fundit. Dhe të më shohësh në sy, sepse ndryshe, zemra ime do të shuhet pa paqen që ajo e meriton. Birë, mos haro se nëna është bekim. Mos haro se nuk ke për të gjetur kur në këtë botë dikë që ty të do pa kushte. Që të falë edhe kur e therë me shpirt. Që lutet për ty edhe kur e haron, që të mbron edhe kur e largon. Unë këtu ku jam, çdo natë ngresyt nga qielli dhe i lutem Zotit. O Zoti, them, ruaje djalin tim, jepi shëndet e mos e lër të bjerë në rrugë të keqe. Edhe nëse nuk më kujtohet mua, ti mos e haro këtë gjë. Ndoshta nuk do të kemi shumë kohë. Vitet e mia po ikin. Shëndeti nuk më mban si më parë që më mbante. Nuk e di a do të kem fatin të shoh prap, a do të përqafoj edhe një herë. Por sa të kem frym, do të lutem për ty, biri nënës. Do të dua me shpirt deri në ditën që unë të mbyll syt. Mos e haro këtë letër. Le ta dëgjoj zemra jote. Dhe kur të vi një ditë vështirë, kujto se ke pasur një nën që ka qarë ne të tëra për ty. Që ka lënë jetën e saj për ty dhe që ende të do më shumë se çdo gjë tjetër në këtë botë. Me shpirt e lot, nëna jote e haruar, por që të do për jetë. Këto janë fjalët të dhimbshme të një nëne e cila ja kushton djalit të saj.